Falënderit shumë. Allah e shpërblet. Amen. Falënderit shumë. Falënderit. S'ka mujtë me pagun këtë mujë heq. S'ka mujtë me pagun. Përshëndetje. Po kem qef me të pagun me një mesafir. A e mirë? Qërë të si e? Qësh po kalan? Qësh je? A e mirë, a e rahat? Qërë mirë, të si e? Mirë. A e mirë, qaj kifun? Qësh po kalan? Valla që. Me shnef mirë? A u mirë që të e? Po kalen, qështë. Te? Qa po ban? Qësh të po kalen? Ja herë që shie? Mirë, bëtali. Që shë bëgallem? Mirë që që shë bëgallem. Apo më prezentuash që shie, sa në pari? Jam Jahir Mehmeti, jam ta santar. I kam një djallë, dy vajza, edhe shoqa. Jam... Ekipa e më konë me të pa? Po, jam konë me të pa. Që sa ku jetën qëtu në qëtë të vend? Qëtë vend jetoj në qëtë shpi, dhe më lonë jetoj që 4 vjetë. Që 4 vjetë, jem konë poshë në pëtë dronë, me një dhe o me një kushrinë, po shka ko që shoqja ka qenë e smutë për i mëshniva, aty ka pas vlogë, mu ka dashë në dalë aty nazë, ku më kanë po këta ditë ku jam të jetu, e paguj 150 euro që ranë. Qëtë më, po. Qa po punën të? Unë punoj me një firën private, privatë. Qka? Punoj me tepia, pas trem tepia. Lanë tepia? Po. A punon e kusht tjetër aty të ju e veçti? Jo, veçone, për momentin veçone jam tukur. Sa po me rrugë aty? Aty i marë, qëtash, i marë 400 euro. A po mund me dalë? Allaj, pa i diqyrish për ja dalë, veç, shumë e zonë. 150 euro qira? 150 euro qira, përës ujë, rrima, 230 euro i kam qdo mujë start me jam. 130 euro me shpenzime për mua, me ujë, me rrimë, me bërlogë, atë e me të janë i ka pume. A po të vjeme të një mume? Po më ka një mu ka pak, më ka një mu, s'poj me avu, më ka një mu. Ta shë jemë në Pragë të Bajrami, ta e përgatim në e sena jo? Alloj për momentin që ta shë pak i ku marë, pak i sena me që pak, dhe të kishtin që asë që ishtë mund. Shpinë për të bojmë jahe. Për hajë. Për hajë. Falënderit. E në zërë. Qu? Falënderit shumë. Për hajë të ko? Hajë falënderit. Që këtë Kurban Bajram ka më majtë men? Isha Allah, kësa rëjë kërpetit? Shpi e rejë, shpi e mirë, me të nësënët mirë. Pandir. Për hajtë kuftë. Pandir. Në bënë selam, familjës shumë. Pandir. E unë e ti këna më pa ditë kërbi me të nënë qilës. Pandir. Për hajtë. Pandir shumë. Selam ju bënë familjës. Selam, pandir. Bënë për hajtë besë mirë. Pandir shumë. Për hajtë që Surpriza për Kurban Bajram, Jahiri po bëhet me shtëpi të re. Ka shumë njerëz jepin pare të na për me bo shpija, që kështë pas mi u thonë? Allo e shpërblet, kush, edhe 10 cent kush i ka qita të, allo e shpërblet. Jahir, paret për shpi tonë dhe, është një dyqan në Austri në Vjenë, berber, frizer Ludi, ata kanë qitë një kacë të, në shqiptarët kanë qitë pare, i në bo pare për një shpi. E na, qëto pare, për të bojmë shpinë të. Alloj shpërbleft, aj që ka qitë pare, atë aj që ka... Alloj shpërbleft. Shqiptarët e Vjenës të gjithë ju që keni vizitu frizer Ludin edhe keni qitë, keni kontribu në arkën tonë aty, Zotë i kur më shumë një familje për bohën në shtëpi të rejë. Zotë i është për bohën. Ishtë Allah më mësën Allah e unë më bohë shkartor me një mundi këtë. Allah e të bohë punën me një mundi të këtë. Ane e shumë. Hade e hem. Zotë i të rejë. Allah e shpëtë. Hade për hajtë këtë. Hade. Allo. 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 Që për bohën? Që? E, që e takova me këta qëqotës në bëtë në O, hajë pas edhe ty për hajë këftë, anë anë e kalëndirit të lojë shpërbliftë. Falënderit. A lojë shpërbliftë me gjithë të të mirët. Unë
njefton që përne përne e marrën shpi. Po, anë, anë, Allah ish për blift. Amin e shtabë. Allah ish për blift me gjenet. Amin e shtabë. Me gjithat mirët. Anë, o ty për hajë, jo, ere, ishallah. Najru zotit min. Amin e shtabë. Falem dhejrët. Falem dhejrët. Falem dhejrët. Falem derit. Hajë shpoqet, falem derit shumë, Allah i është për bleft, falem derit shumë. Falem derit shumë. Qështë punin të është që vidrej? Mirë shumë, falem derit për këtë. Allah i është për bleft, gjithë ata që kanë kontribun këtë drejtim, gjithë ata, donator, ata shëqatën e ju, jetimet e Balkanit, hoqën Allah i është për bleft, falem derit për këtë. Falem derit prej frizër e lundit, falënderit shumë, Allah i shpërblim gjithë ata që kanë kontribu në këtë rëdi. Shumë, se që 25 vjetë jam edhe me qiralu për shpijat huja, kjo është e mirësarë në shumë kjo përbu, shumë. I falënderit gjithë ata që kanë kontribu në këtë rëdi, që kanë punu e Allah i shpërblim. Allah i shala e u këthen me të mira, e i shpërblim gjithë ata. Edhe ata që veç një fjallë të mire ka full, edhe inshallah Allah i shpërblet. Po normal që ma i këzushëm se kjo është që shme dhonë unë se këm pritë këto kështë. Vëllim. Êshtë shumë e mirë se orë, shumë. Të falënderit shumë, tash i kam një lecim se qëra së paguji e sene, kjo është shumë e mirë se orë. Jënë këzu dhe familja shumë, mija gjithë këtë, jenë gëzuvë dhe jenë mirë shumë.